Kujtimi e tërve të sinodëve ekumenik është një detyrim shpirtëror I besimtarve të krishterë ortodoks. Ky detyrim mbështetet mbi faktin se me jetën e tyre, me thellësinë e mendimit dhe me besimin e tyre, arritën jo vetëm të zbulonin, të përjetonin dhe të formulonin të vërtetën e rrezikuar nga shumë faktor, por arritën ta transmetonin dhe tek personat e tjerë. Të tillë janë dhe etërit e sinodit të shtatë ekumenik, I cili u zhvillua nga 24 shtator deri në 13 tetor të vitit 787 pas Krishtit. Në të morën pjesë 350 peshkop që mbronin të vërtetën dhe rreth 15 peshkop që mbronin qëndrimin heretik. Në sinod merrnin pjesë përfaqësues të papës, të patriarkanave të Antiokis dhe Jeruzalemit që povuanin pafundësisht nga presioni dhe pushteti I ikonoklastëve. Etërit me vendimet e tyre arritën të mbronin të vërtetën rreth ikonave, të cilat nderohen nga besimtarët e krishterë dhe që janë pjesë e ngushtë e jetës shpirtërore. Madje, ato si çdo objekt tjetër shenjtërohen nga hiri perëndisë dhe kthehen në një mjet ku zbulohet fuqia e hirit hyjnor. Janë të panumërta ikonat mrekullibërëse apo që kanë nxitur dhe forcuar besimtarët me besimin e tyre. Etërit shprehen të vërtetën me guxim, pasi e vërteta kërkon forcën e mendimit, të fuqisë dhe përjetimit të brendshëm të njerëzit. Etërit nuk ranë në kurthin e diskutimeve të pafundme dhe pa rezultat, dhe as nuk u përqendruan në denigrimin personal të personave që mendonin ndryshe, pasi për etërit e vërteta dhe e drejta nuk gjenden te denigrimi personalitetit të tjetrit, qoftë ky dhe kundërshtar sesa tek përjetimi dhe shpallje së vërtetës. Gjithashtu etërit në qëndrimet dhe vendimet të tyre ndanë qartë dashurinë që justifikon çdo veprim nga dashuria që bën njeriu të aftë të kuptojë gjendjen dhe nivelin e tij shpirtëror. Ata reaguan me forcë kur e vërteta po vije në rrezik, por në të njëjtën kohë ky reagim me forcë është reagim që frymëzohet nga dashuria. Kështu etërit e sinodit të shtatë ekumenik reaguan fort dhe me qëndrimin e tyre shpallën të vërtetën që njeriu marrëdhënien e tij me Perëndin mund ta shpreh me ikona ose çdo ngjarje biblike, çdo person njerëzor apo çdo simbolik mund të shprehet me ikona, por kjo nuk kupton që besimtarët të shprehin në mënyrë të shfrenuar fantazitë e tyre. Gjithashtu, me qëndrimin e tyre ata ndikuan në rivendosjen e një paqeje brenda shoqërisë asaj kohe, e cila vuante pasojat e vendimeve arbitrare të heretikëve apo udhëheqësve politik që përkrahnin dhe ndihmonin heretikët. Ndërkohë, për besimtarët e krishterë katolik, muaj tetor është edhe muaj rruzarës së shenjtë. I shpallur si I tillë nga Papa Leoni I 8, gjatë gjithë këtij muaji, besimtarët ftohen të ushtrojnë vepra të mira, të ndihmojnë njëri tjetrin dhe mbi të gjitha, të luten e të dëshirojnë më të mirën të tjerëve. Rruzarja e shenjtë ka lindur nga dëshira e krishterëve për zojën e bekuar dhe që nga Mesjeta e deri në ditët tona, kjo lutje mrekullueshme ka mbajtur njerëzit të bashkuar në qëndrimin e përkatësisë si pronë e Zotit, sepse ai është krijuesi I njerëzit. Pikërisht, këtë janë ftuar të bëjnë edhe besimtarët katolik të thonë lutjet e rruzarës së shenjtë kurdo dhe kudo gjenden, ta bëjnë atë të gjithë bashkë, pasi fuqia e zojës së bekuar para Zotit është aq e madhe, saqë mund të nxjerrë për njeriu çdo gjë që I kërkohet. Në këtë të diel, besimtarët katolik kanë kujtuar edhe veprat e martirëve të atyre njerëzve të shenjtë, të cilët sakrifikuan çdo gjë, pikërisht ashtu siç sakrifikoi edhe Jezu Krishti.